për diellin, për retë dhe për parashikimet e motit dhe jo vetëm, se diskutojmë edhe për çështjet e tjera me të. Kemi një mikesh në një lidhje Skype, Lajda Porja, mirëmëngjes dhe shumë faleminderit që jemi ne nga Meteo Alb. Mirëmëngjes dhe mirësi u gjeta, mirësi u gjeta. Kemi dy javë mungesë, kështu që na mori malli. Atë do thoja, Lajda, na ke munguar në programe dhe na vjen mirë që po takohemi kështu së bashku, më në fund edhe për të marrë vesh se si do tjetë parashikimi i javës përsa i përket, jo vetëm temperaturave, po kështu edhe në një plan të përgjithshëm, do ketë shi, do ketë diell, jemi kurios. Atëherë, në fakt, ajo çfarë blet theksohet për gjithë shikuesit, është edhe ky ndryshimi drastik i temperaturave që solli dhe këtë mungesën time për gjatë dy javëve. Nga javë në javë, maj ka patur ndryshime të temperaturave. Kemi patur fundjavë me vlera 30 gradë dhe më pas fundjavë me vlera 22 gradë. Kjo javë ka nisur me mot të thjellë dhe temperaturat larta. Parashikohet që sot maksimalja të shkoj edhe në vlerën 32 gradë, ku temperaturat më të larta do jenë gjatë shtrirës përëndimore dhe kryesisht Berati, Elbasani, Kuçova, Gjirokastra do të shojnë edhe vlerën më të lartë 32, por nuk mbetet mbrapa edhe Tirana, Durrësi, Shkodra, ku pritet që temperaturat të jenë edhe 31 gradë. Do të thotë kur jemi për banjo dielli Berat Kuçov që nga zonat më të mira. Po, do të theksohet që janë temperatura të matura në hije, ndërkohë ne e ndjejmë edhe më tepër. Pra në ambiente të zhveshura apo në ambiente ku nuk ka gjelbërim apo ku nuk ka hije, kjo temperaturë ndjehet edhe 4 apo 5 gradë më shumë nëse ne do të bënim një shëtitje në bulevard ku nuk kemi shumë gjelbërim. Megjithatë, pritet që dita e nesërme të jetë edhe dita më e nxehtë kësaj jave. Më pas duke filluar që nga nesër kjo vale të nxehtë që ka ardhur nga veriu Afrikës tashmë që jemi mësuar që her pas heri kemi prezente këto masa ajrore, pritet të spostohet drejt Greqisë, duke i lënë vendin Shqipërisë dhe vendeve të rajonit një mod disi më të freskët. Pra duke filluar nga e mërkura dhe deri në fundjavë ne presim që të kemi rënje të temperaturave. Fakt mirësisht kjo rënje do jetë graduale, nuk është se do të kemi një rënje drastike si përjetuam për para dy javësh ku patëm nga 32 gradë në 22 gradë, pra një vlerë 10 gradë, një kohë shumë shkurtër pritet që do kemi këtë rënjen 3 gradë do jetë të mërkurën, në pas ditë 1 gradë, e premtja sërish edhe shtuna pritet që të jetë kryesisht e freskët, do kemi një rritje të dielën, po një rritje e pa përfillshme do të thoja. Pra do na rikthehet moti i pranverës, sepse aktualisht ne jemi në vlera termike që i përkasin si në së verës, pra në vlera termike tipike për plazh. Ndërko kjo fundjavë nuk është shumë, do thoja, e favorshme për plazh. Për çështjet e temperaturës, apo do bie shi tani, se ne po sra shi në plazh shkojmë gjithsesi. Po, ato do thoja, prandaj thash jo shumë e favorshme. Parashikohet në fakt që rreshtjet të mos jenë të pranishme, do ketë dita e mërkurë dhe dita e enjte, por kryesisht do të jenë përgjatë kuvirit lindor, pra do kenë zonat lindore, madje edhe në këto zona do jenë zonat izoluara ku do ketë një shi që do jetë për disa minuta dhe më pas do ketë sërish diell. Ajo çfarë do jetë e pranishme gjatë kësaj jave që nga mesi javës të mërkurën, përfshirë dhe fundjavën do jetë parametri erës. Era pritet të forcohet që nga dita e mërkurë ku do të ketë shpejtësi kryesisht në zona bregdetare edhe 60 km në orë, duke sjellë një detë me dallë do thoja. Megjithatë, nëse do ta ndanim javën, do thoja që dita e martë e nesërme dita më nxehtë e javës me temperatura 34 gradë, por që do ndihet si 37 gradë, madje presim të kemi rritje temperaturave dhe të vlerave minimale dhe do jetë një si natë zagushi. Pritet që pjesa e dytë e javës do jetë më e freskët, më pranverore, ku maksimalja do jetë jo më shumë se 25 apo 26 gradë. Dita e diel, megjithëse sjell këtë rritjen e papërfillshme, do thoja që në zonat bregdetare do jetë rreth vlerës 26 apo 27 gradë. Nuk do thoja për plazh patjetër do mund të shijohet, por nuk është fiks një fundjavë si kjo që sa të lamë. Nuk është një fundjavë që lamë pas. Po, exakt, Lajda i the të gjitha nëse do të punoja unë në Meteo Alb, unë do kësha thëmë për shumë, mirëmëngjes, do thosha Arion, do thosha... Po, nuk do bie shi, të dielën bë plazh, mirë pafshi. Kjo ishte informacionin që mora unë, kjo me interesante. Atyre do thoja që maji po thuaj se do bëllet me temperatura tipike të pranverës.
Me gjithë se këto dy ditët sot dhe nesër janë dhe shumë të larta, prite që maj të mbyllet ashtu si që ka hije, pra me temperaturat normale dhe të sinës pranveras. Mirë, këy mbetet një lajm shumë i mirë, sa më shumë të zgjas pranvera, aq më shumë e shijojmë ne këtë periudhë optimale që nuk është as shumë nxehtë dhe as shumë ftohtë, Arion. Se do vi vera edhe... që duan të shijojnë vërtet ditën nxehta, do këshilloja Greqinë, duke qenë se kjo valës postoj dhe drejt Greqisë aty do t'jen temperaturat e larta që përjetuar. Pra ndaj po iknin gjithë emigrantët nga male, të lexuam në gazetë. Lajta shumë për te, Shakas, faleminderit shumë për gjithë informacionin që na sollet, të përshëndesin, të urojmë dhe ty një ditë të bukur.